Galaxy Tab S të Ultra i bashkohet gamës së tabletave Samsung duke ofruar performancë të fuqishme, një ekran vërtet tërheqës për të punuar, por edhe për të luajtur sikur më parë. Unë jam Adela, këtu jemi në Technocast dhe sot do të bëjmë review e këtij Galaxy Tab S8 Ultra. Por më përpara, sigla. Çdo Galaxy Tab S8 ofron një përvojë të përmirësuar të videokonferencave me kamerë nëpërparme ultra të gjerë, një konfigurim me 3 mikrofona, teknologji inteligjente të inkuadrimit automatik për një përvojë vërtet të jashtëzakonshme dhe profesionale të videokolleve. Ofron gjithashtu aftësi revolucionare për kryerjen e shumë detyrave nëpërmjet multi-active windows të përmirësuar dhe Samsung DeX, të cilën të bën të mundur ndarjen e sigurt dhe të lehtë të skedarve me quick share të mbrojtur me një fjalë kalim. Kjo do të bëjë të mundur që produktiviteti juaj të rritet dhe gjithashtu edhe fal procesorit të fuqishëm dhe super të shpejtë. Gjithashtu në kuti kemi edhe një S-Pen. E gjitha kjo vjen në trupin më të hollë dhe më të fort Armor Alumin. Për të përmirësuar edhe më tej përvojën tuaj me këtë Galaxy Tab S8 Ultra. Galaxy Tab S8 Ultra ofron një përvojë premium ndryshe nga çdo Galaxy Tab më përpara. Ka një ekran të gjerë 14.6 inch Super AMOLED me shpejtësi refreskimi 120 Hz. Gjithashtu dallohet për kornizat më të holla ndonjëherë. 6.3 mm. Ekrani i tij mrekullueshëm është vendosur në trupin më të hollë, më të lehtë, por edhe më të fortë, i mbrojtur nga një korniz Armor Alumin, që është mbi 30% më rezistente ndaj gërvishjeve dhe 40% më pak e përkullshme në krahasim me Galaxy Tab S7-ën që ishte më përpara. I pajisur me kamera të përparme të dy fishta, 12 megapiksel, Tab S8 Ultra gjithashtu transformon përvojën tuaj të videokollëve me cilësi profesionale të videos 4K. Do të tingëlloni po aq qartë sa do të dukeni fal 3 mikrofonave precizë që përdorin teknologjinë e avancuar të reduktimit të zhurmës për të parandaluar zhurmat e padëshiruara në sfond. Altoparlante Dolby Atmos të gjetur në 3 modelet Galaxy Tab S8 siguroi që gjithçka të tingëlloj me detajet e gjalla dhe qartësi. Në Galaxy Tab S8 i e gjithmonë gati për aksion, i pajisur me një bateri inteligjente që zgjat gjatë gjithë ditës. Ai mbështetet në karikimin e shpejtë 45 volt, që mund ta kthej baterinë e këtij Galaxy Tab S8 Ultra në 100% në vetëm 80 minuta. Nëpërmjet një kabulli USB-C, bateria e karikimit të shpejtë do të mund të dyfishohet, njësoj si një karikues portativ për pajisjet e tua të tjera të Samsung Galaxy, që mund të jetë një telefon ose pse jo, edhe ndoshta një tablet tjetër. Galaxy Tab S8 Ultra vjen në ngjyrën gri të errët. Galaxy Tab S8 dhe S8 Plus vjen në tre nuanca të sofistikuara: gri errët, argjend dhe roze art. Pavarësisht nëse dëshironi të eksploroni anën tuaj artistike, të zhvyteni në lëra dinamike ose thjesht të kryeni detyra me lehtësi, seria e Galaxy Tab S8 është tableti që ju nevojitet për performancë të pamposhtur. Pajisur për procesorin më të shpejtë ndonjëherë në një tablet Galaxy, Galaxy S8 dhe S8 Plus gjithashtu ofrojnë mundësinë që të shtojmë hapësirë në brenda në tabletin tonë. Dhe të treja modelet ofrojnë gjithashtu mundësinë që të zgjerohet hapësira deri në 1 terabajt nëpërmjet një karte microSD. Kaq për Galaxy S8 Ultra. Shihemi në review-n e radhës dhe mos harroni subscribe.